Albini dhe Hamdiu ishin shokë të pandashëm që nga fëmijëria. Rritur në të njëjtën lagje, ndarë bukën e fundit dhe sekretet më të thella. Ata besonin se asgjë në botë s'mund t'i ndante. Të dy u martuan herët. Albini me Blertën. Një vajzë e qetë, e dashur dhe shumë e përkushtuar, ndërsa Hamdiu me një vajzë nga qyteti tjetër, martesë që nuk zgjati shumë. Pas divorcit, Hamdiu iu afrua gjithnjë më shumë shtëpisë së Albinit. E justifikonte me fjalinë "Jam vetëm, shoku im ku të shkoj tjetër." Albini, me zemër të madhe, i hapi dyert e shtëpisë dhe zemrën, pa dyshim fare. Por Blerta filloi ta vërente diçka që s'ishte në rregull, sytë e Hamdiut qëndronin mbi të më gjatë se duhej. Fjalët e tij nganjëherë ishin të ëmbla, të buta, të papërshtatshme për një shok të burrit. Ajo heshti, duke mos dashur të prish miqësinë e tyre. Një mbrëmje e ftohtë dimri ishte momenti që ndryshoi gjithçka. Albini doli jashtë për punë nate, ndërsa Hamdiu qëndroi në shtëpi për shoqëri. Blerta po përgatiste çajin, kur Hamdiu iu afrua pa shpine dhe i tha me zë të ulët: Ti ke merituar më shumë gjithmonë, Albini s'të ka vlerësuar sa duhet. Blerta u shtang, ndihej e tradhtuar, edhe pse ende s'kishte bërë asgjë, por dobësia, vetmia dhe fjalët e Hamdiut e shtynë në një gabim që s'do ia falte vetes kurrë. Natën e asaj dite, kufijtë të Kur Albini u kthye herët në shtëpi, gjeti atë që as në ëndrrën më të keqe nuk mund ta imagjinonte. Shokun e jetës dhe gruan e zemrës në tradhti, zemra i ngriu, këmbët iu dridhën, ndërsa Hamdiu u çua duke thënë: Atyre që i dua më së shumti, s'dua t'ju gënjej më. Por Albini s'e dëgjoi. Ai vetëm qau, qau si një fëmijë i thyer. Tradhtia nga miku ishte më e rëndë se ajo e gruas. Blerta u përpoq të fliste, por fjalët dolën si shigjeta pa forcë. Isha e dobët. Më fal. Albini iku pa kthyer kokën, e la shtëpin, e la gjithçka, miqësia u shkatërrua, martesa u rrëzua dhe zemrat mbetën copa. Hamdiu dhe Blerta provuan të jenë bashkë për disa kohë. Por ajo që ndërtohet mbi dhimbjen e dikujt tjetër nuk ka jetë të gjatë. U ndan shpejt, të mbuluar nga turpi dhe pendimi. Ndërsa Albini Ai nisi nga e para, s'u hakmor, s'u kthye mbrapa. Mësoi vetëm një mësim të rëndë. Jo çdo shok është vëlla dhe jo çdo dashuri është besnike.